Jemi në Thuman, jemi në rrugën më të re, cila sapo është hapur për qarkullimin e publikut që nga data 30 qershor. Është një rrugë e re, cila zgjat 21 km dhe pikërisht që nga ky vend do të shkojmë deri në Kashar. Rruga përshkohet me shpejtësi 130 km dhe me fluksin e sotëm mjaftuan vetëm 13 minuta për ta përshkruar gjithë segmentin e ri. Ora shënon 12:14 minuta, le të shohim se për sa minuta do ta përshkruajmë këtë rrugë. Është ora 12:27 minuta dhe këtu jemi në Kashar ose në fundin e rrugës Tuman Kashar, aty ku do të marrim edhe drejtimin për në qytetin e Tiranës. Ajo do të lehtësoj qarkullimin për banorët nga Veriu dhe Kosova, të cilët sot zgjedhin të vizitojnë Tiranën e Durrësin dhe më tej do të lehtësoj qarkullimin drejt jugut të vendit. Shihet që ka një qarkullim në të dy krahët e rrugës dhe sapo është hapur, është dita e tretë në të cilën ka nisur qarkullimi për publikun, por në rast se do të flasim për një fluks të mundshëm të trafikut, ai do të shihet ndoshta pas mesit të korrikut dhe mund të kulmojë në muajin gusht. Rruga mund të kalohet këto ditë pa pagesë deri në rregullimin e sistemit të serverit ku do të vilet tarifë 2.1 euro, ndërsa ata që duan ta shmangin pagesën do të përdorin rrugët alternative. Për momentin është falas. Thuman Kashar ka kushtuar 226 milion euro dhe për 35 vite koncesionari do të fitojë 1.3 miliard euro. Ajo përbën segmentin e parë të korridorit blu dhe i paraprindërtimit të tre loteve të tjerë, Milot Thuman, Kashar Lekaj dhe Lekaj Fier.